ana tjetër kryetari i grupit parlamentar dëshoi të që ta di se ai s'din ta skuqë shkarkuan, kështu që duhet ta di vetëm Edi Rama. A di vetëm kryeministri? Ta të ketë anuluar vet kryeministri? Sans? Tani? Jo, për të bërë pak humor, domethënë, është fantastike që ne me 30 vjet so-called democracy analizojmë demokracinë amerikane dhe sultani tjetër. Kështu që mos ndoshta agjenda Erdogan? Mendoj që duhet sultani origjinal. Domethënë, këtë gjë se na duhen ca pika referimi në botë që minimalisht kemi përdorur shëbat. Minimalisht kemi përdorur gjithmonë edhe po i hoqëm dhe këto pikat e referimit pastaja, do me të në ti nuk kema asë një busull se drejtë për gjyje po shkon, do me të në kjo është tani përtej pjesës umarit. Kur flasim për drejtsin amerikane, flasim për parimet, kurse momentin e demokracisë amerikane tani është moment problematik. Nuk të them Chomskin e tjerë që apo i bën, po të them njërës tjerë bashkohor, shiko Carnegie-n dhe tjera, se çfarë flet për demokracinë e vetë. E kam lexuar dhe ti shikon. Dhe ky është shqetësim. Patjetër, pra, dhe ti shikon që ty po të humbet busulla, e kupton, dhe kjo nuk është gjë e vogël. Patjetër, ajo që ndodhi me Kapitolin në Shtetet Bashkuara, është patjetër dhe amerikanët vetë quajnë një tur për demokracinë e tyre, por nga ana tjetër, atë gjitha njerëzit që e sulmuan Kapitolin sot janë burg. Pra ti nuk mundet të vësh këtë pyetje në një demokraci që funksionon në tëre rastet, edhe pse mbështet një president, edhe për ndeshkueshmërinë edhe për funksionimin. Edhe për funksionimin e ligjit. Të kuptoj, po Zoti Trump ka thënë ditën e parë që do vi, firma e parë do jetë për lirimin e tyre. Nuk ka vlerë fare, ata mund të rinë edhe... Po pra, kjo është edhe retorika politike se duhet pa tjetër vullnet gjyqësor që ata të dalin pa pashë. Nuk do të mjaftoj firma e Trump si dhe qoftë. Sot i sulëm, më thoni, se është anulluar seansa, mos ndoshta agenda Erdogan nesër? Ka të bëjë agenda, ky është lajmi i orës vonë, ky është lajmi i darkës, është lajmi me burime akoma i pa konfirmuar, uroj që mos të konfirmohet, sepse të anullosh jetën parlamentare. Të kyçish parlamentin, pse ti do të tregosh para Erdoganit që këtu është një vend normal, që këtu skara e rëmujra, çdo gjë është vaj, diktatura është e plot dhe nuk ka kundërshtar, kjo është e turshme dhe e rënd për demokraci. Fakt, po përpish të shifja nëse kam një konfirmim nga gazetarët e ADU-CNN për anulimin e seancës, por nuk është ende formale. Uroj, jo, të thash, uroj që mos të konfirmohet. Grupi parlamentarit për PD-s është lajmëruar që nuk do të ketë seancë. Qofse është lajmëruar Fredin e kemi të brëndshëm, nëse është taktik për të lajmëruar gjë tjetër, po. Jo, s'ka taktik, është lajmëruar, nëse është serioze sa po lajmëruar është zyrtare, sa të bëhet zyrtare. Grupi parlamentar është lajmëruar që nesër nuk ka seancë. Parlamenti anulohet vetëm në raste të jashtëzakonshme. Anulohet vetëm duhet mblidhet. A mund të konsiderohet vizita e presidentit turk një rast i jashtëzakonshëm? Jo, absolutisht jo. Absolutisht jo. Parlamenti që të anulohet ka rregullore, ka funksionon me atë konferencën e kryetarëve, ku është vendimi? Si ti ke marrë vendim, ke miratuar kalendarin. Nesër mund të kaloj një ligj për përmbytjet. E formalisht do duhet të kaloj një ligj për hierarki, por ndoshta ka ndodhur dhe ne nuk e dimë zotë Sulë. Po nëse kaloj një ligj për buxhetin, i kaloj një ligj për emergjencat civile, si do lësh emergjencat dhe për bukurinë estetike ndaj sultan, ndaj këtij Erdoganit, si shihet. Po presim konfirmimin e lajmit? Ne po themi që po flisim për kyçin e parlamentit me përjashtimet. Tani fare, duhet i vihet fare, të jetë bukur e qetë situata se namazgjaja është aty afër. Është afër parlamentit, është një kurrizë. Riskoni një kaos të mundshëm në kohën e vizitës së Erdogan. Po ju pyes edhe ju për format të cilat po i diskuton sot opozita për të vijuar zinxhirin e mosbindjes civile. Çfarë mendoni për shembull për protestën te Parlamenti Evropian ose për të shkuar deri te Mora Dedikalia që është edhe greve urisë opsion? Parlamenti Evropian mund të bëhet se ajo sensibilizuese është. Simbolik. Ata do vënë simbolike 30 deputet sensibilizojnë atje, bëjnë protest, kërkojnë 1, 2, 3 Berisha. Nuk është situata e lehtë, shikoj, situata e demokracisë në Shqipëri është shumë e rëndë. Ne flasim për Amerikën që është dhe atje ka problemet e veta, por nuk krahasohet me çfarë ka ndodhur këtu. Ne kemi bërë egres sipas gjithë parametrave të raporteve ndërkombëtare. Nuk ka asnjë raport ndërkombëtar, arbitri që kemi që mbahet akoma, thotë që ti ke regres në demokracinë, në lirinë e medias, në pavarësinë e saj, në korrupsion, në zgjedhje, asnjëherë zgjedhjet nuk e kanë kaluar stadin që kemi prej vitit 2000 ca. Në varfëri. Kërkesat për azil, migrimet, minimumi jetik, shporta. Të drejtat e opozitës, biznesi, klientelizmi, këto janë të gjitha të matshme dhe janë
të thash, ajo e pastrimi të parave që rezikon të jetë këtë të kaloj 972, janë përfshirë bankat. Atëherë bankat nuk u përfshin. Si ka mundësi ti merr 800 euro pagë mesatare dhe në sajt të shtetit, në sajt të pompës që bëri ngritjen në pagave shtet, se privati e ka 600. E bëri 900 shteti dhe 600 e ka privati. Po në privat punojnë më shumë. Paga minimale është 400. Si e ke 2000 euro në unazën e në gjithë brenda unazës 2000 euro? Po thuajse, si mundet? Ka 170.000 apartamente bosh. Po çan nuk po e kalojnë ekonomisë, duket sikur e kalon. Jo. Jo, në fakt. Pas këto para, këto para janë të lidhura me ekonominë. Këto para lidhen me të gjithë faktorët shoqëror, ekonomik, politik të vendit. Se këto para i xhirojnë njerëz që kanë në dyshime për kriminalitet, të cilët marrin leje te ky pushtet, te këto bashkie dhe te kjo qeveri, këto para penetrojnë në jetën në... E se cilët prej nesh dhe pa diskutim që kanë përgjigjen të gjithë indikatorët negativ që ose apo përmendët. Çka kemi parë në dhe këto mpin, këto janë para që i shkojnë një pjesë të shqiptarëve. Dhe e bëjnë një pjesë që të mos reagojë, që të mbahet e fasada, që të mbahet si në Amerikën Latine. E këton shoqëria të mbahet e mpirë në këtë me pastrimin e parave. Të ushqehet deri në një farë pike sa të rrëzohet. Do shtë edhe për faktin që ne përmëndi zote Andoni, po ne konfirmojnë edhe shifrat e Organizatës Kombëve të Bashkuara të 6 në Europë për ikje të parët për kërkesa azil nga rajoni? A tjetër ka jo, ka prej vitesha, ne kemi kërënë. Një element tjetër, do me thënë që duhet thënë, është që pse duhet a përdori, kur këthejemi përsëri tek pjesa e Kalit Betejës opozita drejtsin. Në të gjitha matjet që egzistojnë në Shqipëri, institucioni ku kanë më besim shqiptarët është Spaku. Po, Iris, ti si mund mosa përdorësh Spakun si kalin tënd të Betejës, duke për hir të këtij perceptimi publik. Po, edhe për hir të për të treguar që ne jemi iniciatorët të disa projekteve të mëdha. Kjo vjen nga etja e madhe. Dhe ky quhet në fillim popullariteti i parë, i valës së parë. Se deri në 2000 bjem dakord që deri në 2019 nuk u bë asgjë. Pa tjetër. Se është 2016, 2019 me krajen nuk u bazë që fare. Bile, u bënë, filluan çështjet më shumë. Po, por ardhja e Dumanit dhe funksionalizimi i BKH-s? Është ajo që nisi frejtë të shpjegonë. 2019, 2024 jemi 5 vite. Po, pra po. Dhe në vënd të apërdorësh si mekanizëm. Jo, jo, po flasë njerë pse shqiptarët e mbështesin. Se duhet apërdorë si mekanizëm. Shqiptarët e mbështesin se kishin 32 vjetë pa drejtësi. Dhe shqiptarët janë dhe demokrat, janë dhe socialist. E besoj më shumë, po hetimet janë ulur këtë vit si pas raporteve të fundit, dhe keni për të parë edhe shqiptarët do të abjerin, do të ulin besimin për drejtësin. Pse? Se do dalë e vërteta. Do bjerë ajo fasada që është që godite opozitën në zemër, godite ku i dhe më shumë paralizohe dhe godite majorancën pa e rezikuar, godit atje ku nuk rezikon. Do shtë e shqiptarët janë në fazën ku po mjaftohen maksimalisht me faktin që për e të parë po shojnë politikanë të dyja parëve, që shkojnë dhe jarë në logarinë në spa? Turma do kocka, po kjo nuk është në dobit të interesit publik, nuk është në favor të interesit publik. Jo, do shtë e shpërthimi e shqiprës në mbështetjes që ka sot spaku. Shko, pyetja është, kemi një drejtësi të barabartë për gjithë? Kaq. Kemi një drejtësi të verbër? Kemi një drejtësi që nuk shikon këndë nësuj? Drejtësi të barabartë, ligjë është i barabartë për gjithë? I njëti ligjë, e bënë rama ligjën e... Shumë të majtë, shumë më tepër të majtë që janë... Sasia nuk është... Sasia nuk do të thotë gjë. Edhe të dënuar me vendimet gjykatës. Po, Sasia, kërë e bashkëja... Por e shëgjimit e parakalimeve në spak, kemi dhe shifra. Po, me shumë se kërkuam konfirmimin, konfirmimin zyrtar në erdi, ju njoftojmë se seansa plenare ku vendit e Shqipëris e planifikuar për ditën e jente datë 10 tetor, është anulluar dhe do të zhvillohet në datën 17 tetor, me renditet të përbashkët si pas kalendarit të punimeve të kuvendit. Datë 9/10/2024, i kryetares kuvendit, zonja Elisa Spiropalli. Pa një qatërin atë aty, në kuptimin qatërin. A i merë dy kalendaret, dy seansa dhe i bashkon bashkë nga 10-17. Kjo është data, sot është data 9.